270.000 euro do shitet ky apartament. Ndodheni te Vollga, vije parë me detin. Kati 10 me ascensor modern. Pra, do shesim apartament 2 plus 1 me 2 banjo, 2 dhoma gjumi dhe pamje nga Italia. Që të tre dhomat, fali, të tre dhomat janë të gjitha në pamje nga deti dhe nga Italia. Si që folëm, 270.000 euro do jetë çmim i pa diskutueshëm. Ju do të thoni shumë, por në fakt është 2700 euro për metër katror. Nuk është me 3000. Këtu shitet dhe me 3000 euro për metër katror. Urdhëro, Kemi ta shohim pak pamjen, Gjono. 102 metra katrore. Hajde për shohim pamjen, pastaj le të komentojmë. E, komentoni si doni ju, e? Ke parasysh? Atëherë, Balkoni, e super pamje. kjo pjesa e balkonit. Shikoni Super, pra, super pamje. Ndodhemi në katin e 10 Aty dhjetë se ke pamje, me pamje nga Italia. Ke pamje spektakolare. S'ke asnjë pallat përpara për. Shiko, Vije parë me detin. Tregojnë pak edhe nga e barit. Po. Çdo gjë këtu është Super pamje. Është reale. Pra shitet me 3000 euro, por fakt ne do ta shesim me 2700 euro për metër katror. Kjo është salla e ndenjës, Soggiorno si thua italian. soggiorno ose salla e ndenjës. Kurse kuzhina. Kjo është kuzhina. Kuzhina e gatimit, bufeja. Shikoni pak. Po frimë, po këtu është tavolina e ngrënjes. Kjo është tavolina që hahet buk, po kjo hapet komplet. Hapet komplet edhe kjo këtu hiqet. Pra, Me pamje nga Italia. Me pamje nga Italia, o çuna, investoni sepse është investim i sigur. Je të hangër drejt këtu me familje ose me një mik? Po, E ke gjithë pamjen që shem nga Italia. Po. Ku do më mirë? Pamje deti, pamje Italia. Shikojni, ndiqni videon, ë? Shpërndajni këtë video. E mobilume, E mobilume vllai. Materiale. Hajde Afrim. Hajde ta gëzoj, ta gëzoj blerësi Gjon Marku. Marku. Të shem për fund për blerësin, inshallah kush ta ketë rrisk, do ta ketë fat, do na kujtoj për mirë. Me pamje nga Ta Italia. gëzoj kush ta blejë. Hajde ta gëzoj. Je relax me burr. Në balkon këtu me pamje nga deti, pamje nga Italia. Shikoj pak dhomat tani, shikoj pak dhomat. Patjetër. Kjo është, siç e folëm pak më parë, salla e ndenjës. Urdhëro. Tregoj. Pra, siç e folëm bashkë me Gjonin, është çdo gjë me dokumenta, merr 5000 euro ka parë, ti kesh ke xhepi dhe hajde firmosi kontratën. Nëse je qefli me pamje nga Italia, me pamje nga deti, duhet të investoni të sigurt, sepse është momenti për të investu. Është me 3000 euro metri këtu, o njerëz. Është me 3000 euro metri këtu. Dhe ne po e shesim me 2700 euro. Çmim okazion, Gjon. Hajde pak. se trego. Hajde pak. Po pranaj me okazion Afrim. Dy Pranaj. banjo, dy banjo për fal, zoti, hajde këtu. Banja tjetër, eh? Banja tjetër nuk po e shu, nuk Po. po e, hajde këtu, shife pak këtu. E, po kjo dhoma gjumit Afrim. Ore, dhoma gjumë me pamje nga Italia, më shok, Po, që po, bëni? po, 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 po. O shoku, o shoku. Spektakolare që nga. Lum kush e blen Afrim, eh? Nxirrni lekët nga kavanozat, nxirrni lekët nga bankat dhe investoni sigur. Dhe një pyetje teknike kom Gjon. Hajde pak, hajde pak. Hajde pak. Edhe një pyetje teknike kom. Sa lek shko qiraje këtu, Gjon? 800 euro në muaj. Deri 1000 euro. 800 deri në 1000 pa. Hajde këtu, shikoj pak pamjen. Edhe kjo pamje nga Italia. Investimi sigur. Mbyllë se nuk zgjat më kohë. Të tre dhoma. Me dokumenta.